Policia Komunale para disa ditve ishte angazhuar në menjanimin e objekteve ilegale, prapa ndërtesave të njohura si ndërtesat e Igmanit. Nga ky institucion thonë se I gjithë aksioni shkoi pa probleme, dhe se në këtë lokacion planifikohet ndërtimi I vendparkimeve për ata që banojnë në këto ndërtesa. Në kolegium me kryetarin e komunës, jemi dakordu që në atë pjesë të bëjmë një parking për ato banorë cilët jetojnë në ata objekte. Dhe Policia Komunale ka marrë punën dhe detyrat cilët është dashtë bëj largimin e disa objekteve, kanë qenë një 7 objekte, faktikisht ka qenë tipit garazha, cilët banus të asaj zone kanë pas makinat e veta qofë për dru, qofë për diçka tjetër. Falenderoj me gjithë atyre të cilët I kanë pas, I kanë largu vetë, përveç dy objekte cilët da ishtë desh me intervenu në përmjet në ndërmarrjes komunale, për arsye se njerëzit I kanë liru, mirë po ka qenë njerëz të në moshë cilët nuk kanë mujtë vetë të largojnë dhe na kanë thënë që largojnë ju, se na nuk mundemi. Dhe kështu aty është liru ajo hapsin publike dhe në bazë të bisedime me kryetarin e komunës dhe njëherën, aty ka me qenë parking për ata cilët banojnë në ato banesa. Përveç aksionit në fjalë, Policia Komunale, edhe pse çthon ata me mungesa të theksuara kadrovike, ka pasur intervenime të tjera, ndërsa në plan është edhe largimi objekteve ilegale në pjesën e djathtë të bulevardit Teuta, e cila do të bëhet po ashtu zonë për parkim. Ne jemi gati, sa I përket prejtës së Hatkullës deri te furra Evropa apo Hotel Evropa në krah djathtë të shku për bulevard, pa mbrritë rrethi, kështu që Policia Komunale është e gatshme në çdo moment, por presim që një herën së pari të bëhet plani që aty të bëhet parking. Ende ajo pjesë nuk ka një plan se për çka është dedikume. Kështu që si ta marrim ne dritën e shilën nga kryetari komunës, na për 3-4 ditë kemi për të bërë edhe largimin e gjitha aty në objekteve cilat janë në hapsina publike. Kemi pas edhe më para kësaj, kemi pas jashtë të kinosala, ish kinosala, cilat ka ardhë dhe më thonë plani dhe aty ka më ndërtu ajo cilat ka qenë ma përparat me një mënyrë tjetër, me një do shta edhe diçka tjetër ma gjanë, mirë po edhe aty kemi pas 3 objekte, kështu që edhe aty kemi pasur me pronarët aty në cilët kanë pas, një dakordësi me vërtet mirë, që vetë I kanë lërgus, kemi pas nevojë që Policia Komunale të intervenoj. Në plan, thot Mustafa, është edhe heqja të drejtës për parkim në anët e djathta të rrugës e Vëllezërit Frashëri, çka do të ndikojë në zhvillimin e lirshëm të komunikacionit dhe eliminimin e trafikut, sidomos në kohët kur nxënësit dalin nga shkollat.